Prokuroria e Posaçme ka lajmëruar ditën e sotme dhe ka pranuar se disa prej sistemeve të tyre, përfshirë emailet e disa prokurorëve, janë hakuar, por nuk janë marrë dosje nga SPAK. A keni ju informacion nëse në këtë operacion kanë qenë të përfshirë ish-ministra dhe deputetë aktualë të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë? Faleminderit. Së pari, me duhet të them se u kthye koha kur dosjet para se të shkonin në gjykatë shkonin në Partinë Socialiste. Kjo është, edhe përpara, nuk para të në para shumë vitesh, dosja para se të shkonte në gjykatë shkonte në Partinë Socialiste. Tani hakerohet. A është hakerim apo vetë hakerim, unë nuk e di. Tani pjesa e parë, por është gjë shumë shumë e rëndë. Domethënë, o qytetarë, të gjitha të dhanat tuaja mirren, vidhen, manipulohen dhe s'kanë asnjë siguri. Çfarë është kjo? Është kjo mundet dhe një luftë e brendshme brenda klaneve mafioze të Partisë Socialiste. Tani grupi armiqësor, Xhafa, Pastori, Bushka, Balla, Balla jo, dy, dy jo, Balla, më fal, dy tre të tjerë, ata duhet të akuzohen me çdo kusht. Më shëmbëllen si historia e statuseve të Erion Velisë. Statuset ia shkruante Rama dhe përgjigjen SKAP-i ia jipte Erion Velisë. Edhe këtë hakerimin duan t'ia faturojnë Fatmir Xhafës. E kuptoj unë, aty është, aty aty e ke, aty e ke hallin ti, po. Unë nuk jam prirur, unë unë e marr si një Jo, jo, prit, prit. Ato janë hakerue apo janë vetë hakerue, atë nuk mund ta marrim vesh ne. Por problemi është se këto po përdoren siç u përdoren statuset. Meqenëse filluan të thonë po merren me fustanet e Arjolës edhe ç'është kjo punë tani ja ja sajisën statuset dhe tani thanë tani ke kryer krim të madh shumë me këtë kështu që edhe Fatmirit po i vijnë rrotull po i vijnë rrotull dhe po e akuzojnë se gosipi është fjala se ka vjedh ka hakeruar statuset e Ato kompjuterat e e SKAP-it dhe për të më revoltu edhe mua edhe dosjen time. Ate i them Fatmirit publikojeni sa ta gjeni, pse ate ajo është publike. Pra, shumë shumë operacion i dyshimtë, themi të jemi të sinqertë, i dyshimtë aq sa ishin statuset në Facebookun e Erion Velisë. Që ta ndjekim, ta ndjekim. Një gjë mund t'u them që qytetarët po kuptojnë çdo ditë e më shumë kontrollin fatal të drejtësisë nga Edi Rama. Kjo është e vërtetë. Dhe për ne kjo ka rëndësi. Zoti Berisha, meqë jemi tek çështja, tek tema për për SPAK-un, në raportin që kanë depozituar.